Hello, hello. Ne diyor lan? Yemin. Agim dervişi. Bakayım bir pikiriz piramit. Pikiriz piramida e rikonstruktuar së fundmi. Ky është qielli mbi Tiranë në pjesën perëndimore. Ndohemi ta afrojmë pak. Erdi dhe një tjetër. E heqim edhe këtë. Pikërisht mbi piramidë dhe jemi me pamjen a kryeministria. Asnjë dhe asnjë, Interin asnjë me Juventusin. Po kemi njerën që është me Juventusin. E kemi këtu të kjo godina për balë. Është dhe lëvizja mbi Tiranë në bulevard. Mirë, atëherë kemi qenë për 9 minuta në këtë transmetim pikërisht mbi piramidë. Pikërisht mbi piramidën e Tiranës. Dhe tani do ta mbyllim këtë transmetim me këtë pamje super të bukura. Kalofsh mirë, Agim. Herës tjetër, jemi mbi Tiranë, mbi piramidë Mira. Mira, atëherë kemi plot 10 minuta dhe duhet ta mbyllim. Shihoni videot e shumta që kanë në kanalin tonë.
Natën e mirë të gjithëve.